Mirëmëngjesi të nderuar të rishikues, ja ku takuam sërish në emisionin e përditshëm What Happened Today, ku do t'jemi së bashku çdo ditë në orën 07:30. Data sot që nën 7 nëntor dhe ne kemi përgatitur për ju disa informacione me ngjarjet më të rëndësishme të ditës, të cilat ju ftoj që t'i ndiqni. Ngjarje. 1665 fillon të botohet gazeta më e vjetër e njohur London Gazette në Londër, Angli. 1893 gratë në Colorado, SBA fitojnë të drejtën e votës. 1924 në Shahovich, Tomasheva e sotme në Maltëzi, malazezët shkaktuan genocid nga e popullsisë shqiptare boshnjake. 1933 Fiorello H. LaGuardia u bë kryetari 99 në New York City. 1945 Afrika e Jugut pranohet në OKB. 1945 Meksika pranohet në OKB. Lindje. 1728 Lindi James Cook, eksplorues, lundrues dhe kartograf britanik. 1867 Lindi Marie Curie, kimiste dhe fizikante franceze me preardhje hungareze. 1879 lindi Leo Trotsky, teorist bolshevik dhe marksist. 1913 lindi Albert Camus, dramaturg, eseist dhe gazetar francez, fitues i çmimit Nobel për letërsi në vitin 1957. 1922 lindi Androkli Kostallari, gjuhëtar, leksikograf dhe akademik shqiptar. 1971 lindi Elvedin Beganovic, futbollist boshnjak. Vdekje. 1962 vdiq Eleanor Roosevelt, ish First Lady SBA-ve. 1990 vdiq Laurence Durrell, letrar britanik. 1997 vdiq Muhammad Ali Yamaslabeh, letrar iranian. Festa dhe përvjetore. 1917 Revolucioni socialist në Rusi. Ndërkohë kemi përgatitur për ju biografinë e Marie Curie, e cila ishte një fizikante dhe kimiste polake. Për më tepër ju ftoj të ndiqni materialin e përgatitur. Marie Curie. Maria Slovotska ka lindur në Varshav, Poloni, më 7 nëntor 1867, një nga 5 fëmijët e Bronislava dhe Vladislav Sklodovski. Fëmijët e tjerë të kësaj familjeje ishin Sofia, Jozef, Bronislava dhe Helena. Gjyshi i Marias, Jozef Sklodovski, kishte qenë një mësues i respektuar në Lubin, ndërsa baba i saj jepte matematik dhe fizik, mësime që Maria i gjurmonte dhe i pëlqente shumë. I ati ishte drejtori dy gjimnazve për tjem në Varshav. Nëna e saj u nda nga jeta në moshë tepër të re, kur Maria ishte vetëm 12 vjeç, nga tuberkulozi. Pa kohë më vonë nga sëmundja e tifos vdiq dhe motra e saj e vogël. Kjo gjë e bëri që Maria t'ja jepte jetës kishës dhe katolicizmit. Kur Maria ishte 10 vjeçe, ajo filloi të frekuentonte shkollën me konvikt që kishte pasur ama dhe një gjimnaz për vajza, nga i cili kishte marrë diplomën më 12 qershor 1883. Vitet në vijim i kaloi në fshat, te të afërmit e teatrit. Vitet e tjera i kaloi në Varshav me teatrin. Familjet e të ëmës dhe teatrit tashmë kishin humbur pasuritë e tyre, gjë që solli vështirësi në jetën e Marias, motrës dhe vëllait të saj. Maria bëri një marrëveshje me motrën e saj, Bronislava, që ajo t'i jepte një asistencë gjatë studimeve të saj për mjeksi në Paris. Në këmbim të një asistence të ngjashme 2 vjet më vonë, në lidhje me këtë, ajo mori një propozim si guvernatore, fillimisht si juriste e një familje në Krakov, pastaj për 2 vite në Çekanov në familjen Zoravskis, që ishin të afërmit e teatrit. Kur ishte duke punuar me familjen e fundit, ajo bie në dashuri me të birin e tyre, Kazmiez
Zoravski, i cili kishte alternuar për të ardhmen e tij matematikane. Prindërit e tij e refuzuan martesën e tij me Marien dhe ai ishte i paaft për të kundërvën. Maria përpasoi humbi dhe punën e saj si juriste. Ajo gjeti punë tjetër në familjen Fuchs në Sopot, në bregun e detit Baltik, ku kaloi dhe vitet në vijim, gjatë gjithkohës duke financuar motrën e saj. Në fillim të vitit 1890, Bronislava, pak muaj pasi u martua me Kazimierz Gluski, ftoi Marin të jetonte me të në Paris. Maria nuk pranoi, sepse nuk kishte në gjendje të shkollohej në universitetet dhe akoma shpresonte për martesën me Kazimierz. Ajo u kthye me shtëpinë e atit, ku kishte shumë kujtime të fëmijërisë. Në tetor 1891, pas këmbgulljes të së motrës dhe dërgimit të një letre nga Zoravski, ku i qartësoi përfundimisht ndarjen e tyre, ajo vendosi të shkonte në Francë. Humbja e të dashurit ishte tragjike për të dy. Maria tashmë strehohej në një shtëpi në Paris me motrën dhe kunatin e saj. Njëkohësisht vazhdonte studimet në Sorbonne për matematik, fizik, kimi. Tani do të kalim në rubrikën Kuriozitete, ku sot do të flasim për akulloren. A e dini se akulloria nuk ka një shpikës të vetëm? Të gjithë pëlqim akulloren, por është pak e qartë se kush e shpiku atë. Ne nuk e di me siguri se si lindi akulloria. Europianët provuan për herë të parë diçka që ngjante akullores rreth viteve 1300. Eksploruesi i famshëm Marco Polo u kthye në Itali nga Kina me histori të aventurave dhe vendeve egzotike. Ai solli me vete dhe recetën për një ëmbëlsirë që tani ne e quajmë sherbet. Akulloria moderne që të gjithë njohin dhe duan sot ka të ngjarë të ketë evoluar nga kjo recetë, duke filluar që nga shekulli i 16. Por akulloria arriti në formën e saj përfundimtare gjatë shekullit 20 fal shpikjes së frigoriferëve elektrik. Akulloria nuk u shpik nga një person i vetëm, por është më tepër rezultati një sër kontributesh nëpër kultura dhe shekuj të ndryshëm. Historia e akullores që në lashtësi, persët e përzierin akullin me lëng rushi, lëng frutash dhe shije të tjera të ëmbla për të bërë një ëmbëlsirë të ngjashme me akulloren e quajtur bastani që në vitin 500 para Krishtit. Ajo ëmbëlsirë kërkonte shumë punë dhe ishte shumë e shtrenjtë për të bërë dhe ishte një pjatë për shtresën e fisnikëve dhe mbretërve. Më pas kjo lloj akullori u shndrua në ëmbëlsirën tradicionale iraniane të ftohtë të quajtur falude. Pas pushtimit musliman të Persisë në vitin 651 pas Krishtit, këtë pjatë adoptoi dhe bota arabe. Me gjatë përmes flaganëve të Aleksandrit të Madh që u kthye në shtëpi nga fushatat e tyre ushtarake, akulloria u prezantua gradualisht në shoqëritë e hershme perëndimore, duke arritur deri në oborrin e perandorit në Rom. Kronikat e asaj kohe tregojnë për ushtrinë e vrapuesve të cilët bardhin akull nga malet në qytetet e mëdha romake gjatë verës. Gjë që tregon se sa e vlerësuar u bë akulloria në mesin e fisnikëve dhe perandorëve romak. Perandori Neron ishte një adhurues i madh i kësaj ëmbëlsire. Edhe Kina kishte ëmbëlsirën e saj të akullt. Rreth viteve 200 para Krishtit, njerëzit në Kinë shijonin një përzierje të thjeshtë qumshti dhe orizi të paketuar në dobor për të ruajtur dhe ftohur. Ky produkt ishte një luks i kufizuar dhe koborin mbretëror dhe shtresa e lartë, siç ishte rasti me ëmbëlsirat e ngjashme gjatë korave të lashta. Gjatë sundimit të dinastisë Tang në vitin 618 deri në vitin 907 pas Krishtit, nisi të merrte formë një version më i rafinuar i këtij trajtimi. Duhet se mbreti Shang punsoi 94 burra të akullit për të krijuar një pjatë me qumësht bualli, miell dhe kamfor. Ndërsa mund të tingulloj më pak se e shijshme për shijet tona moderne, ajo ishte në fakt pararendse asaj që ne e njohim sot si akullore. Zhvillimi akullores ishte i madh në Kinë dhe vendet arabe gjatë shekullit të 9 deri në shekullin e 11. Rreth asaj kohe nisi të eksperimentohej me akulloret me bazë qumshtit më të ngjashme me ato që ne shijojmë sot. Ideja e tyre u përhapën dal nga dal drejt Europës me tregtarë dhe udhëtarë si italiani Marco Polo. Kur Polo u kthye në Itali në vitin 1295, ai e mori me vete këtë recetë. Në Itali receta u ndryshua shumë herë, por duke u shndruar në diçka më afër ëmbëlsirës së krijer. Ekonomitë lulëzuara të qytetëve italiane dhe veçanërisht tregtia e tyre me vendet muslimane i vendosi ata në një pozicion unik për të mbështetur këtë ide. Kjo shpjegon dhe arsyen se pse sot e kësaj dite Italia ka një traditë kaq të fortë për dhimi të akullores. Por me një kosto të lartë dhe pamjet efektive për të ruajtur akullin nëse boron, akulloria mbeti një produkt që mund të konsumohej nga shumë pak njerëz në Europë deri në shekullin e 17 apo në shekullin e 18.
Kremiakullit, siç njehin atë kohë në Italinë Fiorentine, u përhap në Angli diku në shekullin e 16. Ajo shërbehej rregullisht në tryezën e Charlesit të parë gjatë shekullit të 17. Franca e provoi për herë të parë këtë ëmbëlsirë në vitin 1553 kur Katerina de Medici, italiane, u martua me mbretin francez Henrin e dytë. Megjithatë, të gjithë duket se janë dakord që akullorja u vendos për herë të parë në dispozicion të publikut të gjerë në vitin 1660. Një siciliani quajtur Prokopio Kuto prezantoi një recetë të qumshtit të ngrirë, krem, gjalp dhe vez në kafe Prokope, kafeneja më e vjetër e Parisit, e cila zëdërohej prej tij. Cosimo Ruggeri nga Firenze ka meritën e shpikjes akullore së parë në oborrin e Katerina de Medici në fillim të viteve 1530. Megjithatë, Prokopio e mori këtë koncept dhe ja prezantoi publikut të gjerë. Teknikat më të mira të ruajtjes në akull bën të mundur që akulloria të prodhohej në sasi më të mëdha dhe më lirë se kur më parë. Kjo ëmbëlsirë shkoi në Amerikë në mesin e shekullit të 18. Në vitin 1744, guvernatori i Maryland, Thomas Balden, u shërbente këtë akullore mysafirëve të tij. George Washington i kishte pajisje të posaçme për të bërë akullore në shtëpinë e tij në Mount Vernon. Në vitin 1843, Nancy Johnson shpiku akulloren me kaush, një revolucion ky në prodhimin e akullores. Kjo shpikje zvogloi e kohën e nevojshme për të bërë akullore dhe lehtësoi shumë prodhimin, por përhapjen më të madhe ajo e pati gjatë luftës së parë botërore. Aftësia për të ruajtur akulloren për periudha të gjata kohore pa e dëmtuar e zgjeroi shumë këtë industri. Në atë kohë prodhimi i saj u rrit me 100 herë veçanërisht në Shtetet e Bashkuara, të cilat i shpëtuan të padëmtuara luftës. Bari parku serviri vetëm akullore, Ice Cream Bar, u hap në SBA nga Christian Nelson në vitin 1922. Akulloria u bë akoma më shumë popullore në treshit globale gjatë luftës së dytë botërore, kur akulloret e ngrira dhe të thata u bën pjesë racioneve zyrtare luftarake të ushtrisë amerikane. Ato ju shpërndan ushtarëve amerikanë të gjitha frontet, Europa, Afrikën e Veriut, Azinë Lindore dhe frontet e paqësorit. Në fakt, akulloria luajti një rol qendror në rritjen e marrjes së kalorive të ushtarëve amerikanë, si dhe në moralin dhe shpirtin e tyre luftarak. Tani ju ftoj të ndiqni parashikimin e motit në territorin shqiptar për ditën e martë. Territori shqiptar për ditën e martë parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm, me diell dhe vranësira kalimtare të shoqëruara me rreshje të pakta shiut që do të jenë të pranishme kryesisht në pjesën jugore të territorit. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 8 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 22 gradë Celsius. Era do të frymë një shpejtësim mesatare 1-9 metër për sekond në drejtimin jugor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 3 ball. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër, 14 deri në 20 gradë Celsius. Kukës, 8 deri në 14 gradë. Peshkopi, 12 deri në 19 grad. Tiran, 15 deri në 21 grad. Durrës, 17 deri në 21 grad. Kavaj, 18 deri në 21 grad. Elbasan, 14 deri në 21 grad. Berat, 14 deri në 21 grad. Korç, 8 deri në 17 grad. Vlorë, 17 deri në 21 grad. Gjirokastër, 12 deri në 19 grad. Sarand, 15 deri në 22 grad Celsius. Tani ju ftoj të ndiqni parashikimin e motit në territorin e Kosovës për ditën e martë. Territori i Kosovës për ditën e martë parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm, me diell dhe vranësira kalimtare të shoqëruara me rreshje shiu, kryesisht në pjesën qendrore të territorit. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 6 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 19 gradë Celsius. Era do të frynë në drejtimin juglindor me një shpejtësim mesatare 1-3 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë. Mitrovica, 9-15 gradë Celsius. Podujev, 6-12 gradë. Skënderaj, 7-16 gradë. Pej, 12-16 gradë. Prishtinë, 8-18 gradë. Gjakovë, 9-18 gradë.
Malishev, 10-18 grad. Gjilan, 7-18 grad. Ferizaj, 9-18 grad. Kaçanik, 10-17 grad. Prizren, 8-19 grad Celsius. Të nderuar të rishikues, kjo është gjithçka e përgatitur për emisionin e sotëm. Bashk do takohemi sërish nesër punë të njëjtën orë. Ndërkohë ju të ndiqni programacionin në vim të Drita Televizion, si dhe mos harroni të na ndiqni në rrjetet tona sociale, TikTok, Instagram, Twitter dhe Facebook, si dhe në websajtin ton drita.tv.